Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit të 7.5 për të folur për sport dhe për turizëm, dhe si ndërthurojnë këto të dyja me njëra tjetrën. Në fakt nuk do të flasim për sportet zakonshme, por për sportet që kanë pak rrezik dhe adrenalin brenda. Që shau ka rrezik të madh apo jo? Ai është maksimumi rreziku që do ti nga një sport. Kam kënaqësinë të kemi në studio Florian Jaupanin dhe Jonathan Islamin. Shumë mirëmëngjes. Mirëseri. Ju rrezikshmërinë unë e sportit, domethënë. Tu ndryhin. Jonathan merr me paragliding, Florianin me downhill, me zbritje me biçikletë në Shqip. Çuna unë po ikë se bëj për mua sporta, kështu që. Po ti dëgjoj një herë, merr informacionin tonë. Luajmë në shan, e dimë vetë. Po që për shan, ose nuk mund të losim shan në ajër ose duke dhënë biçikletës? Qose bën ndihesh më i qet, po. Shumë faleminderit që u bashkuat me Zimin si jeni, se kjo është pyetja që bëjmë gjithëve. Jo, jemi mirë. Besoj edhe Flori do të jetë mirë, se ne sportistët outdoor jemi mësuar që të çohemi herët për të bërë ato objektivat tonë të gjithë. Rosia bën, nuk e kuptoj dot. Është ai pasioni që të shtyn edhe të bën që të bësh gjithë ato aktivitetet tona, apo këto sportet e vështira që nëse do i quajmë kështu. Florian dhe Jonathan, apo të vazhdoj Hilda. Ndjes. Këtë fundjavë jemi në janar edhe temperaturat kanë qenë të ulta, kemi pasur edhe shumë rreshtje shiu. Si kanë qenë fundjavat? Kanë qenë aktive me secilin nga sportet që ju praktikoni? Them të drejtën, të paktën sporti që unë praktikoj është një sport që varet shumë nga kushtet e kohës dhe si rrjedhim edhe muajt e janarit apo dhjetorit dhe të shkurtit janë edhe më pak aktivitete. Edhe nëse nuk bie shi, ju duhet shihni erën. Era është shumë një faktor tjetër shumë i rëndësishëm. Stilin. Ndihem me lëkurë në fakt, sepse mbas të eksperiencës mëson që edhe ti dallosh këto faktor. Por siç po thoya, këto 2 muaj është një sezon për ne disi i vdekur, do thonë thonjza, pavarësisht se ne personalisht vazhdojmë me stërvitjet tona, pra fluturojmë dhe në kushte të vështira, por vetëm gjithmonë pa marrë një turist me vete, pra pa rrezikuar njerëz tjerë. Por në atë çmendurin tonë fluturojmë edhe në borë edhe në kushte pak më të fortë, kështu që aktiviteti jon si sportist ka vazhduar, por aktiviteti jon si një guid turistike për momentin është pezur. Se cilat janë destinacionet që ju fluturoni tani në dimër, do na i thuash pak më vonë. Okej. Okay. Florian, për ty si është fundjava tani? Fundjava. Jemi në janar, në mes të një pandemie. Ne unë gjithë më fal, neve kemi me sportet me biçikletë doni, nuk e kemi probleme as kohën, as shi, borë. Ato doni. Verë, diell, nuk është problem fare si për zbritje ose për të dalë. Kemi çdo lloj kushti. Dalë. Nuk ju ndalon dot asgjë. Jo asgjë. Për ekstrem as na do. Ky vit që lan pas për ju. Mirë. Jo aktiv se si prisnin, po mirë. Vet goxha goxha eksperjenca. Gjendja e rrugëreja. Ju mësoj më shumë. Po, normalisht më mësoj më shumë. Sa vjen mësoj më shumë nga terrenet. Gjona për ty? Ishte një vit shumë i vështirë. Normalisht, ju thatë që unë merë me fluturimet, por kohë të fundit janë futur dhe sporteve tjera outdoor, si që janë zhytja, apo hiking, apo këto sportet e tjera, pra si që atë që ne përmundohemi të bëjmë në qëndrën tonë sportive në Palas, dhe duke qënë se po merësh me dhe sportet tjera, sigurisht që prisim një fluks tjetër, por pandemija e bërit të pa mundur të për të pasur ato objektive që ne kishim. Sigurisht që ishte një vit i vështirë, por në një vit vështirë që ishte, më vjen mirë që pati njerëz interesuar për të bërë këto sporte. Super, hera e parë që dëgjoj dy të rinj që këtë vitin që sapo kaluam e trajtojnë shumë në një aspekt më pozitiv. Kam më shumë pozitivitet, boll më ndoshta sepse sporti jonë është outdoor dhe nuk duke qenë se jemi jashtë ambienteve të mbyllura dhe njerëzit janë nuk stepen shumë për ta provuar, pavarësisht se një step e ka pasur sigurisht për këdo që të lëvizi si fillim dhe aq më tepër që të bëjë një aktivitet. Florian, duhet të pyesë pak për destinacionet më të kërkuara. Le të them ku ka më shumë qejf njerëzit të shkojnë më rrugët. Sezon dimror është veriu. Si Lepusha me biçikletë? Unë personalisht me biçikletë. Ani, edhe pyetja ime është, edhe njerëzit që duan të vizitojnë destinacionet e marrin eksperiencën të plotë dhe ata me biçikletë? Mundohemi të japim të plotë, se është rrezikshmëria e lartë normalisht me. Normal. Do me masat sigurie me gjitha. Pra Lepusha tham, tjetër? Lepusha është te nga Thethi, Valbon Theth. Jo sa veriut. Korça, zona Korçës apo po, është dhe Korça, po jo dhe është bilet Korça është dhe më e thjeshtë mund ta thuash. Çfarë terrenesh kryesisht preferohen më shumë ose janë më të përshtatshme për të bërë zbritjet? Maloret. Terren maloret. Po dajti bëhet për shkak? Dajti ka disa alternativa, po bëhet, po jo para amator, se është pak më ka disa vende që është shumë rrezikshme. Kurse dajti është para amator për ju, pra do këtu ndryshon
Edhe për ne, dajti futet ato male pak teknike, përse e përket nivelit vështirësisht të pilotimit. Vëndet që janë më afër detit, janë ato që janë më amatore, pra mund fluturoj edhe një pilot që sa po kam baruar ato kursin e fluturimit. Po, përsa i përket destinacioneve, mendoj që çdo cep i Shqipërisë është fantastik për të bërë sporte outdoor. Sepse kemi një relief kaq afër me njëri tjetrin, që përshtatet me çdo lloj sporti outdoor të mundshëm dhe vjen disi keq që jemi pak mbrapa në sportet outdoor. Kam përshtypjen që kërkesat janë më të larta për të fluturuar dhe për të hedhur në breakdet nga llogaria. Është vërtet, llogaria është, po them, ajka e fluturimeve të lira në Shqipëri, për sa i përket edhe nivelit të profesionistëve, por edhe personave, pra turistëve që duan ta provojnë. Kjo vjen si pasojë edhe e dyndjes që i gjithë turizmi ka gjatë verës në llogaria. Por kjo sigurisht vjen dhe si pas relievit fantastik që llogaria ka. Më vjen mirë që çdo vit ne fluturojmë 1000 ca persona që zgjedhin që mos bëjmë vetëm ato pushimet në shezlon apo duke pirë dhe duke ngrënë, që sigurisht janë ato të bukura, por kemi edhe aktivitete tjera që mund t'i bëjmë dhe mund t'i zbukurojmë pushimet. Pushime aktive. Sigurisht, pushimet aktive dhe kjo është ajo që ne përmundohemi që të sillim një qendër me të gjitha sportet brenda dhe të ketë pushime aktive. Okej, ty nuk do të pyes nga të lindi dëshira, se është kot pyes është nga të lindi dëshira të fluturuar, po të pyes Florianin. Florian, nga të lindi këtë dëshirë ty për të marrë medalën? Dëshira lindi gradualisht. Tan fillimisht dilsha në për qytete, pastaj fillova sa vjet rrit atë ambicjet e për dalë me biçikletë. Sa vite ke që bën të sport? 8-9 vjet. 8-9 vjet. Okej. Dhe kemi them profesionist mund. Sa përqind territori mendon që ke shkelur? Kush zonë që ka ngelur ose okay, që ka ngelur pa shkuar? Pjesa e Kosovës. Është shumë e bukur për të eksploruar, si edhe nga neve dhe nga vendet. Ja, dhe Felberio dhe jugu të isha këtë vit, që kishe edhe ajo, jugu kishte goxha teren për të eksploruar. Ngelet, e kam 50% Shqipërisë të kam bërë. Jo, super. Kosova, me që përmendi Kosova, si është krahasuar me Shqipërinë për malet, le themi të aksesueshme për të hedhur, për të bërë hedhje? Është tereni i favorshëm? Kosova ka një teren fantastik për sa i përket fluturimeve të lira, njësoj si Shqipëria. Ka atë minusin krahasim me Shqipërinë që nuk ka detin afër. Pra në një nivel amator Kosova mund të jetë pak më është një shtet pak më teknik për sa i përket fluturimeve, por të jep një mundësi që profesionistët e këtij sporti kanë një potencial shumë të madh në Kosovë. Kampioni ishte nga Kosova, mos e bëj këtë. Këtë vit, pas 7 vitesh, duke qenë se unë dola nën kampion, këtë vit Fanol Çala nga Kosova është kampioni. Pra ti mendon që ka ndikuar dhe terreni atje që këta sportistët sigurisht që kanë ndikuar, por dua ta them këtë gjë në fakt që nuk kanë ndikuar vetëm terreni, por kanë ndikuar suporti nga shteti. Me anë të disa ligjeve shumë të thjeshta që ka bërë shteti kosovar, i ka dhënë një dorë fantastike të gjitha sportave, dhe jo vetëm siç ndodh dhe rëndon këtu tani, jo vetëm futbolli të futbolli pik. Vetëm futbolli, se nuk po gjen një sport tjetër që ta futbolli bëhet, voleybolli më shumë bëhet. Jo vetëm futbolli është sport, por janë edhe këto sporte të tjera të natyrës, janë është ambasador fantastik për të gjitha vendet e tjera. Ne para 3 vitesh bëm kampionatin botror, e gjitha në bazë të forcave tona, të pasionit ton. Ndërkohë që kthehemi te Kosova vetëm me disa ligje të vogla arriti që të japi një dorë shumë të madhe këtyre sporteve. Dhe po të shikojmë aeroklubet e Kosovës, kanë marrë një zhvillim shumë të madh duke sjell edhe antar të rinj që i futen këtij sporti. Sepse sigurisht duke patur suport edhe një njeri, pse jo të hyj këtij sporti. Me që më mundë në mbështetjen, domnim, nuk kur hynë të këto sporte që kam mbështetje fare. Fare, absolutisht. Bëjë se bëjmë me monetë. Sa veta i në temi që merë në këtë sport? Ka, një grupi juaj. Ka gogja persona, më bëhemi rrëth 20-50 po një. Po jemi të ndarë me grupe, nuk është se jemi gjithë me një grupë. Këtë po asë një mbështetje, asë... Fare, asë mbështetje, asë... Thuash asë fjallët e mirë, po themi, në fjallët me e vëllëta, me pakta, asë bështetje... Dhe është për të ardhur keshë, dhe më thënë që ka shumë njerës... Bështetje financiare, nuk duham lekë, tjesht duham diçka që bëhet. Si nga bashkia, ose nga... Duham thjesht një shtekë, si që është në rrasin e Florit, duham thjesht një pisë për të fluturuar, si që është në rrasin tonë, dhe shumë e shumë sportet të tjera, si që janë hiking apo gjërat të tjera, që duhet ndihmë nga shteti, duhet përkraje të paktën nga ana juridike. Edhe që farë kemi, tash i kemi këshu me punë vullnetare vetë. Kemi bërë vetë, kemi lënë diçka pa bërë, edhe kemi bërë.
shtigjet aktuale që janë. Po, krahasuar me vende të tjera, ku mund të keni qenë, aeronautikën e di që është shumë e zhvilluar, por çfarë kërkojnë më shumë turistët e huaj, sepse këtu e dim që duan të hidhen. Por çfarë kërkojnë kur vinë tek downhill? Çfarë kërkojnë? Shtigje më të sigurta. Nuk është mirë në Shqipëri. Shtigjet, që nuk janë të sigurta. Hapësira ku zbret ose nuk ka fare thuj se zero. Kjo takon? Nuk kam qenë dhe jashtë në Maqedoninë që kam bërë dhe gare dhe këto dhe shumë ndryshe për ndryshe, komplet. Edhe vëmendja ti është më e madhe. Te kjo, ka gjë që kërkojnë sportistët e huaj kur vinë që... Sportistët e huaj, në tështë ajo, për jemi ne profesionistët që kërkojmë diçka në Shqipëri, dhe më thënë, që duhem... Jo, ndë gjithë, e të përgjë, sepse në njëherë ta qeveritarët më mirë dëgjojnë të huajt, pa ndërë se... Jo, është rëndësishme, kjo në fakt, po... Qa thonë të huajt, jo që thonë e? Jo, është më rëndësishme për këta që thonë të huajt, po të huajt thë këtoj që këto sporte, duke qënë se janë sporte me rezikë shmëri, duan edhe profesionistë. Dhe këto profesionist, aq më tepër kur vjen puna te guida turistike, pra në momentin që marrin turistë të tjerë për fluturuar, duhet të jenë të licencuar, të kontrolluar nga shteti ku operojnë. Gjë që këtu nuk ndodh. Pra, në rastin e sportit ton, shteti shqiptar vitet e fundit arriti ta njohë që nuk është parashut, por është paragliding, dhe sigurisht që kemi edhe shumë mangësi nga ana ligjore dhe ndodhin edhe raste që nuk duhet ndodhi pasaj. Po hy tek ju sepse jemi bindur që është pak më ekstrem. Është më ekstrem, pra. A ju asnjë nuk e bën më të lehtë, më duke i këshilluar ose diku gjet rrugë alternative. Pa i fut atje ku shkojmë ne, më profesionist. Turistët që zgjidhin të provojnë eksperiencën e të dy sportet që ju praktikoni, përgjithsisht janë të huaj apo shqiptar? Është një miks, të them të drejtën, edhe të huaj dhe shqiptar. Edhe si ka ardhur trendi? Më përpara shikonim që ishin të huajt shumë që kishin shumë interes, por me kalim në kohës ka filluar që edhe shqiptarët kanë interes për këtë gjë. Është pak, do thoja tabu, po është diçka për të thyer në mentalitetin e shqiptarëve që këto sporte rrezikun e kanë brenda, por në momentin që ti i bën me një profesionist që e di çfarë po bën dhe është i licencuar për ta bërë atë gjë, janë shumë të sigurta. Dhe parashuta është e hapur për ta thënë te ne, nuk është se hidhemi dhe hapim, se kjo është e bërë sera. Kurse me shqiptar apo të huaj me punën e biçikletë, më thënë për dalë me biçikletë, të huajt janë pak më shumë të interesuar. Kanë më shumë kulturë, është kultura sportive që ne nuk e kemi. Sado që të mundohemi, kemi një vend fantastik. Kemi bora, kemi dinjerit bëjski. Kemi shtigje pafund, kodra afër Tiranës si mund dalësh me biçikletë, po kush del? Mund të dali një 0.5%. A nuk është e vërtetë që duhet dhe një biçikletë profesionale që t'i plotësoj gjithë ato kushtet? Jo, mund bëhet, po nuk mund shkosh të ato shtigje, mund shkosh shtigje tjera, ka gjithë alternativa. Nuk është, do me thënë se shkosh atje ku shkojnë gjithë. Ke shumë. Gjatë eksperiencës tuaj, në një moment që ju jeni ndjerë shumë në stiklet, në vështirësi, ku rreziku ka qenë pak më i madh? Ka shumë momente, da që më tepër, po duhet të theksoj këtë gjithë, sepse normalisht në njërë kur dalë televizion dhe flasë për këto momentet që janë pasru, njërës dhe thënë e ashikon që është e rëzikshme, duhet të qaroj që të fluturimet turistike nuk ka asë lë rëziku, ne fluturim gjithmonë kushte perfekte, që mos ketë asë lë rëziku, në momente që fluturim vetën pasaj, që keme kokën tonë në dorë, është ajo... Ullë automatin. E rëziku është aji që të shtymë të bësh gjërë akoma dhe më shumë. Unë tani jam fut një kategorie që janë akrobatësit, që në qofë se paragliding nuk është sport ekstrem, kjo të kategori futë dhe sport ekstrem, që rëziku në kam gjithdo fluturim. Dhe ka pasu shumë momente që kam rëzikuar, por në fundit ajo është aja adrenalina që ne kërkojmë. Që të bëndë vazhdosh. Që të bëndë vazhdosh. Ose rëziku me bicikleta është, duhet t'jesh i kujdesim. Pa të që e bëmë, pasaj varet ku futesh ose... Unë kam dje vetën në dyërë. Kesh? Siklet, jo kesh për shumë kesh. Me gjithë thyre ke? Jo, po më të alishme, jo. Dua da në ti në i thyre? Akoma nuk kam pasur. Po mirë, urojnë gjithë shumë. Shumëra, do doja dhe një këshil për gjithë turistët në njerëzit që nuk bëjmë të gjërat ekstreme. Kuna sugjerojnë që shkojmë të fundjavat që kam betur nga këtë dimër? Këto fundjavat, duke qënë se jemi në dimër normalisht, sugjerojnë këto destinacionet malore. Alpe këtona janë fantastike.
Pra, mund të shkosh në Valbon, mund të shkosh në Repush, mund të shkosh në Kosovë dhe të bësh një gjitje. Ku ka më bukur se të bësh një gjitje në Borë? Mos pra, shkon lart, dajtin, Shëngjergjin. Bën gjitje dhe ato ushqimin dhe të pirën mund ta bësh mbrapa. Pastaj janë dajti që është ka që Shëngjergji shumë nga Shëngjergji fantastik. Pel fare. Është Korça që kemi pistën e skive, pra kur të shkojmë te pista skive mos bëjmë vetëm foton, por të hyjmë skive. Se është shumë e bukur dhe është gjinaqe. Mos po, ja, janë. Mos po është. Tani në dimër pista fluturimi ose vende nga të cilat mund të fluturosh? Është Dajti, që për sa i përket fluturimeve turistike, Dajti ka një potencial shumë të madh. Dhe sigurisht pastaj edhe Korça mbetet një destinacion turistik dimëror shumë i mirë, shumë i bukur. Që ti jep mundësi të bësh edhe paragliding? Që i jep mundësi të bësh paragliding dhe të bësh nga Morava. Nga Morava. Të bësh paragliding në Borë, është fantastike. Fantastike. Super. Unë kam provuar paragliding me Xhonin, kam qenë para 5 vitesh. Nga Llogaraja, po, ka kaluar shumë kohë, po ta këshilloj, thimi ta sugjeroj se ishte një eksperiencë shumë e bukur. Unë kam provuar vetëm të rreshim me skaf, nuk e di nëse quhet ekstreme. Është shumë ndryshe. Di që është shumë ndryshe, po kështu që duhet vish ta provosh. Madje kemi bërë edhe në det ato akrobacitë spirale edhe. Ja fjalë është pjesa më e bukur që jep me pasagjerë. Ishte si për ujë. Okej, unë do vi në dajt. Kur ti kemi në dajt, kur ti je në dajt, normalisht telefon, kështu që e lëm verën se shumë larg, kështu që në fluturimin e parë që do kesh do vi. Patjetër. Dhe me ty Flor do një xhiro modeste jo nga me ato shtigje të leta. Nisë avash avash. Tu na shumë faleminderit, është shumë mirë si flasim për sportet dhe për të kujtuar edhe një herë që janë ca sporte dhe janë ta njerëz këtu që kërkojnë shumë shumë mbështetjen se çdo sport tjetër cili i ka mundësit. Janë këta që me vetëm me duart dhe me këmbët e tyre bëjnë ato gjërat aq bukura dhe rrezikojnë dhe jetën e tyre për pasion. Kështu që këta njerëz duhen mbështetur më herë. Për gjithë ata që kanë mundësi dhe duhet të dëgjojnë në fjalë. Faleminderit edhe një herë, kjo ishte 75-a dhe për këtë javë. Do të shihemi përsëri të hënën, duke ju uruar një fundjavë sa më të mbarë dhe sigurisht me sa më shumë diell brenda se fundjavë më duhet të na rezervon shi. Pikërisht. Kalofshi bukur, deri atëherë. Shihemi të hënën. Kalofshi mirë.